Po, duha të pyes pak Arbrin. Këtu jemi do ta ngacmojmë, le të themi Migenën, Migena do të na ngacmojnë ligjërisht. Ligjërisht. Tani ta marrim për një moment që nuk do kishim fare të bëjmë me një të mitur. Pra do kishte vetëm tre gra, të cilat janë të rritura, me vullnetin e tyre të lirë, jetojnë brenda të njëjtës hapësire, apo në ambiente të ndryshme, sepse sigurisht që shteti shqiptar me kushtetutën e 98-s, po bëjmë histori 30-40-50, me kushtetutën e 98-s është një shtet laik, që do të thotë, pavarësisht besimit fetar, është e regjistruar dhe e lishme të kesh vetëm një grua. Po, që ka vitin 30, nuk është vetëm okay, dakor. Okay, po. Jo, tirim po. Patjetër që po që me kushtetutën e vitit 1920 madje, megjithatë me statutin e Lushit. Tani nuk do bëjmë histori. Problemi është se kushtetuta aktuale e ndalon bigamin ose të pasur 2 apo 3 apo 23 lidhje martesore, pa tjetër që nuk mund të kryente, pra aq kohë sa është i regjistruar me një martes, duhet të zgjidhesh një martesi që të lidhesh një martes tjetër. Tre gratë tjera, përveç martesës ligjore që ka pasur zotëria, janë në palishmëri? Pa tjetër që... Po fëmijët të ardhur nga këto martesa, janë në palishmëri? Fëmijët pa lishëm nuk ka sipas kodit të familjes. Fëmijët janë gjithë të lishëm. Të regjistruar. Të regjistruar. Besoj që janë të regjistruar, se për aq kohë sa janë në një moshë madhore, nuk mund të shkojnë në ambientet e arsimore, as në çerdhe, as në kopës, as në shkollë, nëse nuk janë të regjistruar. Unë besoj që janë të regjistruar. Në qoftë se si janë të regjistruar? Janë të regjistruar te familja e nënës me një deklaratë notariale të njohjes atësisë së babait. Dhe këtu përfundon njoja e... Kaq e thjeshtësh. Nuk ka ndonjë. Tani, në qoftë se ka qenë e mitur, ka dy vepra penale dhe një e tretë e cila është e dyshuar që është pornografia. 14 është e mitur? Si në kuptim të ligjit, në qoftë se ka mbushur 14 dhe një ditë, në kuptim të kodit penal, ose ka arritur pjekurin seksuale, se mund tjetë 14 e një ditë, po s'ka arritur pjekurin seksuale, pa tjetër që kryet marrëdhënien seksuale, dhe është e dënueshme si pas kodit penal. Dhe duke qenë se është kryer dhe në bashkëpunim, edhe me personat të tjerë, t'ja kujtojmë zonjë se si pas kodit penal dënohet jo më pak se 25 vite burgim. Pra 25 dhe 35 vite burgim, nëse kryen marrëdhënie seksuale, ose homoseksuale me të mitur, të moshës 9-14 vjeç, ose që nuk kanë arritur pjekurin seksuale në bashkëpunim me persona të tjerë, sigurisht që duhet jenë të rritur, që kanë arritur moshën për përgjegjësi penale, dhe dënohesh jo më pak se 25 vite, deri në 35 vite burgim. Çfarë parashikon ligji për dakordsinë që duhet japin prindrit për marrëdhënie të tilla? Në këtë fazë të rritjes që ka qenë vajza, 14 deri 16. Unë kam një dyshim timin personal, që pse prindrit kam pritur më shumë se 2 apo 3 vite, sepse dikush që i nje dhe unë e përshëndes jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe është ndjek si regull të emisionit tuaj, dhe ka punuar mik, më shkruan, që ka më shumë se 3 vite, kur është operuar nana e saj, dhe i nje personalisht. Me gjitha të është opinioni ti dhe nuk mund ta marrë për të mirë qenë. A qëfar përgjësie kanë prindrit? Pra, prindrit, pse kanë pritur 2 apo 3 vite për të bërë kallëzimin. Në qoftë se nuk ka një marrëdhënie konsensuale, pa tjetër që prindri ka momentin më të parë të mundshëm, nuk ka pse pret 2 vite, 2 vite janë 700 e kusur dit, nuk e pse pret 700 e kusur dit, për të shkuar të organet ligjëratuese. Kemi një informacion pse prindrit kanë pritur kaq gjatë, sepse kanë pasur një raport shumë të vështirë me vajzën, deri diku presione që do vrasi veten, vajza ka qenë krejtësisht